Zonat e përmbytjes u zjeruan sot edhe në juk të Shqipëris, gjatë natës dhe paradite si pasoj e dalje së lumit vjosa nga shtrati rrës në jetë shtëpiu përmbritën në zonën midis firë dhe vlorës në komunën e Novoselës. Autoritetet vendore vendosën evakuimin e banorve, përshkark të prurjeve të shumë të atë ujtë dhe qarjes një arginaturë të ndërtuar ditët e fundit, si pas autoritetet vendore mbi 500 kartok të në firë janë në ujtë, duke kryuar vështirësi për banorët. Autoritetet thanë se një stacioni i pompimit të ujrave ka dalja shë funksioni duke rënduar situatën në zonën e urës së Mifolit. Policia e Vlorës ka marrë në ruet zonat e përmbytura duke që gatshme për të ndihmuar rastet e emergjensave civile. Nërka ishë në Gjirokasë duke se situatë ashtë normalizuar pas përmbytjes në, në stacionit elektrik si pas po e daljes nga shtratit e lumit dino. Me gjithse përmbytja në stacionit është rikëtyja në një referent të përvitë shumë nuk është hedhur asë një hap në mbrojtin e ti nga rimat e ujt apo lartësimin e zonës për të shpëtuar përmbytjeve. Policia Gjirokastë tha se disa segmente rrugore para që si në vështirësi në kalimi nga rëshqyë dhe dherave, por të gjitha rrugët janë të kalueshme. Në ka që autoritetet vendore kanë njoftuar se e ka pasur edhe në lëvizje në segment në rrugës së bregdetit që lisë sarandën me vlorën si pasoj e rëshqyës dhe dherave. Në ka që modi ka arru duke u përmisuar dhe në rajon aktualisht nuk ka shira të nëmbyveshëm. Për zërën e Amerikës nga Gjirokastra, Raimond Kola.